Asambleja e përgjithshme e Kombeve të Bashkuara miratoi një plan për të bashkuar kombet, për të lënë pas përçarjen e për të trajtuar sfidat e shekullit të 21. Çështja që varion nga ndryshimet klimatike dhe inteligjenca artificiale deri tek përshkallëzimi i konflikteve dhe rritja e pabarazisë dhe varfërisë. Pakti për të ardhmen prej 42 faqesh sfidon udhëhesit e 193 vendeve anëtare të OKB-s që t'i kthejnë premtimet në aksione reale që bëjnë një ndryshim në botë. Bota jonë po kalon një kohë të trazuar mbushur me turbulenca, një periudhë tranzicioni, por ne nuk mund të presim për kushte perfekte. Ne duhet të ndërmarrim hapat e parë, vendimtar drejt përditësimit dhe reformimit të bashkëpunimit ndërkombëtar, u shpreh ndër të tjera sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres. Angazhimet e nënshkruara në paktin e së ardhmes dhe anekset e tij pasqyrojnë vullnetin kolektiv të shteteve anëtare dhe duhet të udhëheqin veprimet tona për të na inkurajuar të promovojmë paqen dhe sigurinë ndërkombëtare, të fuqizojmë zbatimin e objektivave të zhvillimit të qëndrueshëm, të nxisim shoqëri të drejta dhe gjithëpërfshirëse, të sigurojmë se teknologjia është gjithmonë për të mirën e përbashkët të njerëzimit, u shpreh presidenti i Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s. Pakti u miratua në hapjen e samitit për të ardhmen, i thirrur nga sekretari i përgjithshëm Antonio Guterres. Miratimi i tekstit u përball me një vonesë të shkurtër, ku zëvendës ministri i jashtëm i Rusisë paraqiti një amendament që theksonte parimin e mos ndërhyrjes në punët e brendshme të shteteve. Kundërshtimet e Rusisë u mbajtën nga aleatët e saj si Bielorusia, Korea e Veriut, Irani, Nikaragua dhe Siria, por amendamenti i saj u hodh poshtë.